Përshëndetje! Produkti i ri që neve kemi sjell me këtë furnizim është ky thes gjumi, i cili na vjen në masën 06 dhe 612. Është material 100% pambuku dhe ka një zinxhir që i vjen deri këtu në anën tjetër për ta bërë më të lehtë hapjen dhe ndërrimin e bebit. Ky thes ka karakteristik që vjen me krahët e lëvizshëm. Tani do ja demonstroj për të treguar sado pak nga cilësia e pambukut që kjo ka. Është me dy shtresa pambuku, pra kur e prek e dallon që kjo nuk është ajo thesi i holli që kemi përdorur gjatë verës. Është fiks për këtë sezon tani, por edhe për pranverë. Këtu ka zbërthimin e krahëve, ju mund ta përdorni me ose pa krah. Zinxhiri hapet në të dyja anët, pra dhe këtej nga ana tjetër, pra nëse bebin e keni e lini të mbërthyer këtej dhe thjesht mund ta hapni për të ndërruar nga fundi. Ky version vjen, siç ju thash, 06612 dhe është 22.000 lek dërgesa falas. Faleminderit!